Kulti dhe struktura e perëndive të Olimpit. Sipas Hesiodit, filozofit beotian, në veprën e tij, Teogonia, jepet përfitimi më i vjetër mbi formimin e gjithësisë, kur nga kaosi lindi bota dhe prej saj lindën perëndit e pavdekshme të Olimpit. Numri të cilave me kreun e tyre, Zeusin, shkon në 13. Së bashku me përfitimin, lindi dhe kulti sipasojë pafuqësisë së njerëzve në ndeshjet e tyre me natyrën. Shumë trashëgimni të kultit të fesë zeusiane u mbartën dhe në fen e krishterë. Ndërto mund të përmendim aftësinë e Prometeut për të krijuar njeriu e parë me baltë dhe me ujë, çka përbënte dhe besimin karakteristik të njerëzve në epokën e qytetërimit antik ilir, në Ilirinë antike në Ballkan. Perëndive të Olimpit ju desh të luftonin gjatë për të marrë pushtetin mbi botën, si dhe të ndanin gjithësinë midis tyre në raporte të kënaqshme. Zeusi, kreu i perëndive të pavdekshme pellazgo ilire të Olimpit, ishte perëndi sovran. Ai përfituroi si perëndi që kishte vendosur rregulla, që shpallte ligjet, që miratonte pushtetin mbretëror, që mbronte familjet, shtetet dhe dënonte shkelësit e ligjit dhe të rregullave shoqërore. Apolloni, një ndër 12 perëndit e Olimpit. Ai nga perëndi hakmarrëse u kthye në perëndi dashamirëse që i shëronte njerëzit me rrezet e diellit. Ndërsa epiteti i zgjedhur Feb, që Homeri i ka dhënë atij, nënkupton idenë e rrezeve të dritës. Hera, hyjnesh e martesës së ligjshme, e dashurisë bashkëshortore dhe mbrojtësja e grave shtatzëna. Artemida, Artemisi, një ndër hyjneshat më në zë të Olimpit, mbrojtëse e burimeve, lumenjve dhe lundrimit si dhe mbretëreshe e pyjeve. Kafshët e kultit të saj ishin Dreri dhe Arusha. Athena, Athinaja, hyjnesha që siguronte drejtësinë e zbatimit të ligjeve. Kafsha i kultit të saj ishte bufi i natës. Afrodita, hyjnesh e dashurisë, plenimit dhe bukurisë, por dhe si hyjnesh e detit. Demetra, hyjnesh e plenimit dhe bujqësisë, e mbrojtjes e martesës dhe e familjes. Hestia, hyjnesh e vatrës, mbrojtëse e familjeve, qyteteve dhe e kolonive. Hermesi, perëndi e kopeve, tregtisë dhe djalërisë, si dhe e oratorëve dhe astrologëve. Aresi, hyjni e luftës, qendra e kultit të tij ka qenë Thraka. Hefesi, perëndi e mbrojtjes së farkëtarisë. Poseidoni, perëndi e detrave. Hadi, Plutoni, perëndi e vdekjes dhe e skllevërve. Perëndit e Olimpit jetonin në pallatet e tyre të bakërta dhe të ndërtuara nga Hefesi në majën më të lartë të malit të Olimpit. Në shërbim të tyre qenë caktuar Heba dhe Ganimedi. Ushqimi kryesor i tyre ishte ambrozi dhe godat me nektar të lëngët.